Qëfar do të thotë kur nuk të ratohet trupi, nuk mundesh me nejtë me i vend? Do të thotë se të përqenë u thimi, ka do të thosh, shpesh. Një i cili, dhe më thonë, kryon familje, një i cili ka një punë, një i cili jeton në i vend ku adurohet zoti, kjo pas taj mbohet mirë, së mbohet mirë edhe Kjo është relative. Për këta është të e njëri ju duhet të shofi të tjerët që janë nëntë për të kuptuar se qëfar të mirë është ka. Nuk mbohet me nëndë me i vend. Ati a ja, ke shpi, po, a ke katandi, po, a ke familje, po, a ke me angër me pi, po. Ma të e qëfar dëmë. Njërës dhe tjilë shofin lartë, shofin të tjerët që janë shumë mirë dhe shumë lartë. Dhe ky nuk e ja arrinë dotë dhe nuk ndihet mirë. A më po të shofi dike që s'ka shpi, dike që s'ka qërë me hongër dhe me pi, dike që s'ka familje ndoshta, a ty e kuptonë se sa të mirat të zotit ka. Për këtë arsye, në një adit, tha, për pun të ahiretit, shiha ata që janë si për teje dhe për punë e kësaj bote, shiha ata që janë posht teje. Se duke pa një jo ata që janë posht ti, kuptonë e zotit ndaj ti. Kështu që Këta që zbojnë në rahat, Zotë ju aretë sovë, që në gjenet në që Allah kanë për të bora në